dorsa lufta me virusin e padukshëm po përparon. Një betej të gjatë dhe dëshirë kemi me një armik të dukshëm prekosh të pishave tona me procesionare. Këtë virus që helmon dhe graton pishat e jashtëzakonshme, jo vetëm të kolonjës, po në mbarë vendin tonë. Në këtë mënyrë, duke i kushtuar vëmendje kësaj beteje, do të mund të shpëtojmë këtë pasuritë e jashtëzakonshme të popullit tonë